vit besoj që mund të jenë qenë viti më i mirë në kombëtare me të vërtetë, sepse kemi qenë ishte një grup shumë i fortë që besoj si shumica gjithë tifozëve kanë menduar se ne ndoshta nuk do e kaloshim. Po ja që ja dolëm të jemi në vendin e dytë, vjeç se më vjen keq që vitet përpara në botëror kanë ikë dy skuadra, kurse këtë vit na ra që vendi i dytë do të bëjmë play-offin. Po gjithsesi ishte një vit shumë i mirë. Besoj që ndeshja me Serbinë këtu në shtëpi, sepse treguam me të vërtetë karakter, ishte një ndeshje shumë e bukur që mund ta fitonim dhe nga aty besuam që ndeshja e radhës në Serbi do ishte vendimtare për ne, po kishte një mundësi për fitore, sepse siç thash, ndeshja në Shqipëri ishte me të vërtetë një ndeshje e luajtur mirë dhe kishim shanse dhe gjithë besoj morëm besim tek ajo ndeshje, ajo na ndryshoi mendimin për kualifikimin. Po normal është një skuadër shumë e fortë, Polonia, me të vërtetë unë mendoj se mund të na binte një skuadër më e lehtë, po futbolli është edhe i bukur se mund të kesh ndeshje të vështira dhe mund t'i fitosh. Futboll nuk normal që mjafton një minutë që të gabosh ose një minutë të ndryshon jetën ose fiton ndeshjen dhe mund të kualifikohesh. Po gjithsesi e dim, kemi luajtur kundër Polonisë shumë ndeshje, kemi pas dhe humje, po normal që nëse luajmë si kemi luajtur të ndeshjet e fundit si me Anglinë dhe me Serbinë atje, besoj që mund kemi mundësi për kualifikim. Po them drejtën, nuk e di cilën preferoj, sepse si Ukraina, si Suedia janë skuadra të forta, edhe pse Suedia ka pas qa lëkundja tani, sepse kemi pa ndeshjet e Suedisë, ka pas humje, po gjithsesi është një skuadër shumë e fortë dhe ajo me emra, po them drejtën, në Suedin ndoshta kishe pas më shumë qef.